Deri në moshën 9 vjeçare, jeta e voglushes Mia ishte mbushur me lumturi. Ajo kishte një shtëpi me babain e saj David dhe nënën Emma, të cilët ishin shumë të dashur për të. Për mirëqenien e saj, babai kishte lënë një shumë të konsiderueshme parash para se të ndronte jetë. Megjithatë, tragjedia goditi papritur përsëri kur Mia humbi nënën e saj. Gjithçka ndryshoi gjatë funeralit të shkurtuar pasi Mia bërtiti kur pa diçka shqetësuese në varrimin e nënës së saj. Shikimi i prehtë Mies e lejoi atë të zbulonte një mashtrim të tmerrshëm. Ishte dita më e keqe e saj. Nëna e saj u varros me një grua tjetër brenda arkivolit. Gruaja dukej aq e qetë sa dukej se ishte në gjumë, me përdorimin e saj të holl të kozmetikës natyrale, duke i dhënë asaj një pamje engjëllore. Pran arkivolit, gjyshja e Mies dhe nëna e vajzës që saj qanin me dënes. Kur Mia ishte vetëm 3 vjeç, babai i saj vdiq në një aksident pune duke lënë atë jetime. Duke humbur nënën e saj në këtë pikë, jeta e saj po shkatërrohej përgjithmonë. Me gjithë dashurinë e saj të thellë për të atin, ajo ishte shumë e re për të kujtuar atë që nga jeta e tij, por tani të humbiste nënën ishte e tepërt. Nëna e saj kishte për detyrë të informonte për marrëdhënien e tyre unike. Duke qenë fëmia i vetëm i pronarëve të fermave të sallamit, babai i saj kishte qenë i pasur. Meqense babai i saj nuk kishte pasur kur vëllezër e motra, prindërit e Mias kishin bërë një betim që të kishin të paktën 4 fëmijë, në mënyrë që Mia të gëzonte bekimin e vëllezërve dhe motrave. Për një kohë me ta jetonte edhe kushëriri i babait të Mias, Jacku, për shkak të vështirësive financiare. Jack ndjeu se jeta e tij ishte vjedhur kur Emma dhe Thomas u martuan, por Thomas premtoi se do të kujdese për të si fëmia i tyre. Çifti u martua në shtëpinë e tyre, megjithatë procedurat e përsëritura mjekësore të Emës e bën të vështirë për të që të mbetej shtatzënë. Ata arritën përfundimisht ëndrrën e tyre për të pasur një fëmijë pas shumë procedurave. Deri në javën e fundit të shtatzënisë së saj, shtatzënia e Emës ishte kretësisht pa ngjarje. Megjithatë, ajo filloi të shfaqte simptoma të presionit të lartë të gjakut, duke kërkuar një operacion urgjent cezarian. Pas shërimit të tyre, Thomas i kërkoi babait të tij ndihmë për të kujdesur për Emën dhe Mian për 30 ditët e ardhshme. Thomas ishte i lumtur në realitet, por disa muaj më vonë ai mori një lajm të shpërues. Pas një sër analizash u zbulua se zemra e Emës po rrihte në mënyrë jo normale ngadalë për shkak të inflamacionit të konsiderueshëm të tiroides, që i shkaktuan shumë vështirësi. Mjekët e këshilluan ata të mos kishin më shumë fëmijë, pasi kjo do të rrezikonte rënd jetën e Emës. Duke pranuar se nuk do të kishin kur një fëmijë tjetër, Thomas u afrua më shumë me Mian pasi ndoqi këshillat e mjekut. Pavarësisht pikëllimit të saj, Emma e kuptoi se duhej të pranonte situatën. Dy vitet e lumtura kaluan me Mia në qendër të ekzistencës së familjes. Megjithatë, katastrofa goditi një mëngjes kur të tre persona u vranë në një shpërtim kazan në depon e prodhimit ku Thomas po mbikëqyrte prodhimin e sallamit. E shkatëruar nga lajmi, Emma u ndjej pafuqishme dhe të shpëruar. Mia ishte vetëm një fëmijë i vogël për të përballuar vdekjen e babait. Pas katastrofës, kushëriri Thomas, Jack mori përsipër të kujdese për Mian sikur ajo të ishte vajza e tij. Tre vite më vonë, Jack u martua me Emën, të venë e Thomasit kushëririt të ti. Shumë folën keq për këtë ngjarje, por Emës i duhej një përkrahje të rriste Mian dhe të menaxhonte të biznesin familjar. Të kënaqur me aftësitë e tij, ata i dhanë atij punën e vjetër të Thomasit në firmën e sallameve. Jacku, një babaj përkushtuar ndaj Mies, mbushi boshllokun e lënë nga Thomas, duke mbështetur Mien në shfaqjet e shkollës dhe duke ndihmuar me studimet e saj, ndërsa nëna e saj menaxhonte biznesin e trashëguar. Emma duhej të festonte ditëlindjen e saj të 38 me një festë luksoze të kompletuar me ëmbëlsira të zgjedhura me kujdes. Megjithatë, tragjedia ndodhi atë ditë. Teksa vizitonte furrën e bukës për të shijuar ëmbëlsirat e sanduiçet për festën, Emma u sulmua nga një hajdut i cili e rëmbeu, i vodhi sendet e saj dhe e qelloi për vdekje në bark. Një kalimtar gjeti Emman e cila ishte gati të vdiste dhe thiri policinë duke përdorur telefonin e saj të lënë në makinë. Hetuesit përcaktuan se ishte rezultati tragjik i një grabitje. Në funeralin e Emës, Jacku përpojshtë mbante emocionet e tij, duke qarë në mënyrë histerike, pavarësisht se zakonisht qëndronte i qetë. Mia, teksa po përqafonte për herë të fundit nënën e saj në dhimbje të plot, vuri re diçka të pazakonte tek njerku i saj. Për habin e saj, ajo pa një unas në gishtin e Jack dhe me njerë bërtiti kur kuptoi se çfarë kishte ndodhur. Kjo kthese papritur e ngjarjeve tronditi të gjithë, përfshirë të njohurit e afërt. Mia vuri në dyshim origjinën e unazës. Ishte unaza që ajo i dhuroi për ditëlindje. Surpriza e saj e fundit, që nëna e saj nuk e nxori kurrë nga dora, për asnjë moment të vetëm. Ajo në lot akuzoi njerkun e saj si përgjegjës për vdekjen e nënës së saj.
Gjatë shpërthimit të saj, Jack i befasuar u përposht të përgjigje, duke thënë se Emma i kishte dhënë atij unazën. Mia e kuptoi me njëherë se njerku i saj ishte përgjegjës për vdekjen e nënës, pasi unaza ishte e saja. Policia nuk ishte konstatuar që gruaja kishte unazë në dorën e saj, dhe si kjo unazë arriti në dorën e Jack, përposht nga dora e grabicit. Dilema u sqarua shpejt. Një i njohur familjar që ishte oficer policie e arrestoi Jackun pasi zbuloi të vërtetën. Pas një hetimi të plot, u përcaktua se Jack ishte vrasës i Emës. Mjerku i pashpirt kishte paguar njerëz që të vrisnin Emën, nën pretekstin e një grabitje, duke komplotuar për të trashëguar pasurinë e Mijës, ndërsa vazhdonte të menaxhonte pasurinë e saj. Ai mori dënim të përjetshëm me burg. Buri ishte aq naiv dhe i verbuar nga parat, se mbajti unazën në dorë gjatë varimit të një si një triumfi suksesit të ti për të eliminuar Emën dhe për të marrë parat e familjes. A i mendoj se do të blente edhe policin me para, por të shtoj fal vigilencës së vajzës së vogël. Tani Mia bën nderimet e saj te vari nënës së saj sa herë që viziton varrezat. Çdo vund javë tjetër ajo kalon kohë me gjyshërit dhe gjyshen e saj nga babai, të cilet u kujdesen për të. Vajza me plot tronditje në jetë, tani do të duhet të përballet me traumat dhe të vazhdojë përpara për hir të prindërve të saj dhe dashurisë që ata dikur i dhanë. Nëse ju pëlqeu kjo histori, sigurohuni që të shikoni video të tjera që shfaqen në ekranin tuaj. Mos harroni të abononi në kanalin ton dhe të aktivizoni zilin e njoftimeve në mënyrë që të mos humbisni asnjë nga videot tona të ardhshme.